Një 17 vjeçar nga Korça është shpallur fitues si medaljes së artë në Olimpiadën Botërore të Shkencave. Orges Ibi mes 160 të rinjve të tjerë nga vende të ndryshme të botës si Kina, Amerika dhe Rusia, konkuroi dhe fitoi vendin e parë. Olimpiada ku ai mori pjesë ndahej në 2 kategori për grup mosha të ndryshme dhe konkretisht në kodim, matematik dhe kimi, ku Orgesi tregon se kategoria ku ai mori pjesë dhe fitoi ishte kodimi. Me pjesën e IT-s jam njohur që kam qenë 7 vjeç në një kurs kodimi për faqet në qytetin e fëmijëve, ku aty mora njohuritë e dura për të krijuar një faqe të mirë fillt. Mora dhe aty disa certifikata për arritjet e mia dhe që aty pastaj kam filluar të marr pjesë në disa konkurse dhe disa projekte të bukura. Orgesi shprehet se rrugëtimin e tij në fushën e teknologjisë së informacionit e ka nisur që në moshë të hershme dhe me sa duket që nga viti në vite me kurse të ndryshme e praktik ka arritur të bëhet i aftë. Për sa i përket fitores, ai na tregon se nuk e ka pritur, ndërkohë familja e tij dhe miqt janë ndjerë shumë krenar për të. Këshilli do ishte që ta provoni pavarësisht se çfarë vlerësimi do të merrni, sepse është një eksperiencë detyrimisht dhe është një eksperiencë mjaft e mirë dhe e bukur dhe besoj se do kënaqeni dhe do të merrni feedback shumë të bukur. Duket se kjo fitore ishte vetëm hapi i parë për Orgesin, i cili prej të marrë pjesë në një konkurs tjetër. Për sa i përket moshatarëve të tij, Orgesi thotë se të gjithë duhet të sfidojnë veten me konkurse të tilla, pasi është një eksperiencë unike.